E kurimit e siguria në trafik brenda 24 ore të fundit në disa aksidente janë lënduar 24 persona e 42 të tjerë kishin vetëm dëme materiale. Ndërkohë, policia deklaroi se janë shqiptuar 954 gjoba për kundërvajtje trafiku. Për të diskutuar në lidhje me këtë situatë, në studio kemi ftuar profesor doktor Muhammed Krasniqin, ekspert i trafikut rrugor. Zoti Krasniqi, mirëmbrëma dhe mirëserët në studion Mbrëma, tonë. mirë se gjeta falendit për ftesën. Çdo vit përmbyllet pothuajse me rreth 100 vdekje që ndodhin në rrugët e vendit. A duhet sipas jush që policia të ndryshojë metodologjinë e patrullimit apo gjobat janë të pamjaftueshme? Është vërtet që si vjet kemi një situatë më të rënduar sa i përket sigurisë në trafikun rrugor, për dallim nga viti i kaluar, kur kishim kushte pandemie dhe mbyllje dhe rrjedhimisht kishim një pjesëmarrje më të vogël të automjeteve në rrugë dhe njëkohësisht kishim një siguri më të lartë sa i përket të gjithë pjesëmarrjes në trafikun rrugor. Unë mendoj se këtu duhet të bëhet monitorimi 24 orësh përmes sistemeve inteligjente dhe nuk është ajo policia e Kosovës e cila zgjidhet gjitha këto probleme në rrugë, për shkak se nuk kemi numër të mjaftueshëm të policëve në asnjë rrethon e cila do të ishte vazhdimisht në të gjitha segmentet apo rrjetin rrugor të Kosovës me theks të posaçëm tek ato segmente rrugore ku kemi aksidente më të mëdha. Çështja e dënimeve, shqiptimit të gjobave është një zgjidhje aty për atyshme dhe nuk është një zgjidhje e gjatë apo afat mes apo afat gjatë. Mi po për këtë na duhen politika të qarta dhe strategji në mënyrë që të gjithë faktorët që kanë përgjegjësi për sigurinë e trafikut rrugor të janë në funksion të detyrës së tyre, rrjedhimisht të kemi një siguri më të madhe në rrugë. A është kjo arsyeja pse kemi gjithë këto aksidente që po ndodhin? Po aksidentet tash është krijuar në gjendje pothuajse gjithë muajt e verës po i kemi më të rënduar si njëra është arsyeja për shkak të fluksit më të madh të automjeteve, për shkak të ardhes së mërgimtarëve dhe rrugët e Kosovës jo gjithmonë janë të gatshme, jo gjithmonë janë në kushte për të pranuar një fluks kaq të madh të automjeteve. A mendoni se edhe shpejtësia është një faktor? Mirpo shpejtësia është faktori kryesor i cili ndikon në shkaktimin e aksidenteve në trafik. Dhe ja këto kronika që i përmendi aksidentet të cilat kanë ndodhur sot dhe në këto dy ditët e fundit janë në ditët të fundit të vikendit. Pastaj është një gjendje ku kemi si vjet domethënë jemi liruar, kemi dalë jashtë, kemi dalë me makina dhe rrjedhimisht kjo mund të ndikojë në uljen e sigurisë në trafikun rrugor. Mirë, po janë faktori njerëj, është faktori kyç i cili në secilin prej këtyre aksidenteve është faktori i cili e shkakton këto aksidente në trafikun rrugor. Për të kaluar pastaj tek gjendja e automjeteve, e cila jo gjithmonë është në siç duhet në aspektin e kontrollimit teknik të automjeteve dhe faktori i tretë mund të jetë edhe faktori rrugë. Mirë po kjo si që cekët edhe ju është shqetësuese forma e aksidentëve që ne i quajmë si vetë aksident, kur ata nuk ndeshen me automjetet e tjera, por thjesht në pamundësi që të manipulojnë me mjetin motorik, ata shkaktojnë aksidente në trafik. Dhe këtu duhet shikuar se ku janë teloshët, po mund të jetë faktori i shpejtësisë, domethënë këtu nuk jemi shumë të sigurt edhe sa i përket nëse i kemi gjeneratat e reja që sapo kanë marrë patent shoferin, atë ne duhet dim se si ka ardhur ditë tek patent shoferi, çfarë kanë qenë rezultatet e nxënjes, programi i aftësimit të atij dhe vlerësimi i orive që i është dhënë ai patent shofer atij, për shkak se kjo është shqetësuese se jo vetëm që aksidenton dhe rrezikon vetveten, por mirë të mund të aksidentojë edhe të tjerët, të viktimave. Bashkëpunëtarët e vetmi, po edhe pjesëmarrës të tjerë në trafik, varësisht se në çfarë aksidenti ka ndodhur dhe në çfarë rrethona ka ndodhur. Unë do të rezervohem të për meqenëse se nuk kemi një uri, nuk duhet të ngutemi të prononcohemi se si ka ardhur deri tek aksidenti, mirë po në bazë të deklaratës zyrtare të policisë thuhet që ka qenë mos përshtatja e shpejtësisë së lëvizjeve kushteve të rrugës. Mirë po njëri për aksidenteve ishte në pas orës të mesnatës, ashtu si pash në media, kështu që kjo është qetësuese për shkak se mund të jenë edhe rrethana apo kontribuese të cilët kanë sjellë deri tek aksidentet në trafikun rrugor. Atëherë, zoti Krasniqi, cili shtet sipas jush e ka të rregulluar më së miri kodin në rrugor, nga i cili Kosova duhet të marrë mësim? Ne nuk duhet të shkojmë larg. Ne kemi Greqinë këtu, i cili ishte një shembull para disa dekadave për një siguri të ulët sa i përket trafikut rrugor. Mirë po në dekadën e veprimit 2010-2020 ka qenë një strategji e Kombeve të Bashkuara për uljen e aksidenteve në 50% dhe Greqia ka arritur që ta ul këtë përqindje në 54%. Domethënë, ja ku është Greqia, ne duhet të
marrim praktikat më të mira të shohim se si ata janë sinkronizuar gjitha institucionet që kanë përgjegjësi për sigurinë rrugore dhe duhet marrim shembujt e tyre dhe masat të cilat ata i kanë implementuar të implementojmë në një vend që është Kosova, që është i vogël me territor dhe me popullat dhe është lehtë të menaxhueshme. Fatkesia më e madhe është që në shtetin ton, të quajtur Kosovë, ne nuk kemi ende një strategji kombëtare sa i përket sigurisë në trafikun rrugor. Kemi patur një strategji të kaluar që nuk kemi asnjë masë të implementuar me qëllim të rritjes së sigurisë në trafikun rrugor. Dhe tash vendi vazhdon ende të funksionojë pa një strategji të qartë sa i përket sigurisë rrugore. Thjesht ne nuk po dim ka po shkojmë sa i përket marrjes së masave konkrete me qëllim të rritjes së sigurisë në rrugë në trafikun rrugor në Kosovë. Zoti Krasniqi, ju faleminderit për këtë bashkëbisedim dhe uroj që të ketë sa më pak fatkeqësi rrugore. Faleminderit. Urojmë edhe ne gjithashtu.